Faleminderit, të nderuar zonë kryetare e kuvendit, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar, dua ta nis fjalën time me një falënderim dhe mirënjohje për çdo vaksinator dhe vaksinatore që nga qendrat e vaksinimit në zemër Tiranës dhe deri në qendrat shëndetësore në skajet më të largëta të vendit, ekspertët e shëndetit publik, stafet e njësive vendore të kujdesit shëndetësor dhe gjithë ekipin e shëndetësisë që me vullnet dhe shumë përkushtim dhe me përgjegjësi të lartë, ja kanë dalë të kryejnë 1 milion vaksinime deri në ditën e djeshme. Nuk është një qëllim në vetvete si e shifra, por vlera e rritjes çdo ditë të mbulesës vaksinale, sidomos duke vaksinuar me të dyja dozat, pra vaksinimit të plot, sjell pikërisht ato që ne duam, një mbrojtje më të mirë ndaj Covidit dhe varianteve të tij. Janë jetë të mbrojtura nga COVID-19 nëpërmjet pikërisht procesit vaksinimit, janë një garanci më shumë që nëse ne vijojmë me këto ritme, jemi në rrugë të mbarë për të smbrapsur përfundimisht armikun e padukshëm. Përpjekjet e kryeministrit Rama të qeverisë shqiptare për të siguruar në një kohë as pak të lehtë vaksinat anti-Covid nuk kanë rreshtur për asnjë moment. Vijojnë dhe sot kur kemi mbi 1.120.000 vaksina pra të mbritura në vënd dhe mbi 2.9 milion doza të siguruara pra me kontratat e lidhura deri më tani. Ne presim shumë shpejt për gjatë muajve korrik gusht mbi 400.000 doza të vaksinave të cilat do të mbrin në kuadër të kontratave ekzistuese, ndërkash me aktin që ne presim të miratojmë sot në kuvënd, do të bëjmë të mundur që të shtohen pra dhe 23.000 doza të vaksinës Pfizer si pies e instrumentit COVAX, ku Shqipëria ka bërë pies që në krye të herës si një vënd i cili financon pra vetë vaksinën. Për pjekje tona, për t'ja dalë që çdo qytetar shqiptar të ketë mundësi për të vaksinuar, nuk do të ndalëm. Ne duam që kjo situatë e favorshme epidemiologjike që po kalon vendi ynë të kthehet në një stin të vaksinimit masiv, ndaj dua ta shfrytëzoj këtë mundësi të ftoj çdo qytetar që i jepet mundësia të vaksinohet të mos hezitoj, të mos e shty për një moment të dytë vaksinimin, por të vaksinohet më një herë sepse shpëton jetën dhe njerëzit e dashur të tij. Dhe pse qartësisht Shqipëria ashtu si kur se e thash, është në një situatë të kontroluar epidemiologjike, me tregues në rënje qëndrueshme, tashmë prej 16 javësh, është fakt se rastet që kemi sot të shtruara në spitalin infektiv, dhe që prej kohësh nuk kishim rastet të reja të shtruara në fakt, janë qytetarë që nuk e kanë shfrytzuar mundësinë që u është dhënë për të vaksinuar, dhe sot janë pra në kujdesin e mjekëve në spitalin infektiv. Evidencat e deri tanishme tregojnë se vaksinimi, me cilën do vaksin anti-Covid, ka një ndikim 100% në uljen e fataliteteve dhe rasteve të rënda. Kërcënimi nga varianti Delta mbetet një kërcënim real, serioz, edhe për vendin tonë. Në një kohë që po qarkullon pra ky variant të ri në rreth 90 vende të botës, dhe ashtu si kurse evidenca të regojnë, ka një përhapje shumë të shpejt, të egrë, si shprehen ekspertët, dhe po qarkullon dhe në disa vënde europiane dhe në vënde të rajonet. Struktura tona të Institutit Shëndetit Publik, të njësive vendore të kujdesit shëndetësor në të gjithë vëndin, janë në një situatë alerti, janë duke monitoruar me shumë kujdes të gjitha rastet e dyshuara apo të infektuara, dhe aktualisht, ajo të shpar mund themi, është që nuk kemi një prezencë pra të këti varianti në Shqipëri, pra nuk kemi sinjale laboratorike që të regojnë që ky variant po qarkullon në vodin ton, por ne jemi duke monitoruar çdo rast me shumë kujdes. Ndaj, qarkullimi pikërisht i varianteve të reja, tashmë edhe një variant i ri, i cili thuhet që qarkullon dhe po ka filluar pra që të rritë numrat e infektimeve, që është varianti Lambda, janë arsye të forta për të vaksinuar sa më parë, për të bërë ballë efekteve të mundshme të përhapjes shpejt të këtyre varianteve,
të një virusi që në fakt ka treguar se është i rrezikshëm dhe i paparashikueshëm. Ne jemi të organizuar për të vajtur derm-der në çdo komunitet ku ka ende xhepa të pambuluar për sa i përket vaksinimit, me programin ton me njësitë e lëvizshme tashmë për të targetuar grupet vulnerabël, për të shmangur shpërthimet mundshme epidemike dhe për të rritur mbrojtjen për qytetarët. Situata epidemiologjike në vend në javët e fundit ka një incidencë 2 raste për 100.000 banor, teksa vijojmë duke qenë për të disaton javë radhazi tashmë ndër dy vendet me numrin më të ulët të rasteve të reja në Europë dhe gjithashtu dhe të fataliteteve. Sigurisht është një lehtësi shumë e madhe për gjithë qytetarët, është frymarrje për turizmin, për ekonominë, por është edhe një moment i rëndësishëm që na thërret të gjithëve për më shumë përgjegjësi, për të vaksinuar padyshim me vaksinën që ju ofrohet, sepse të shpëton jetën. Dhe ashtu si në çdo smundje, edhe në këtë smundje infektive, të parandalosh është më mirë se sa të kurosh. Ndaj, angazhimi i përditshëm i ekipit të shëndetësisë në këtë muaj do të jetë vaksinim, teksa përgatitemi për t'i bërë ballë sfidave që mund përballemi nga kjo pandemi. Jemi duke finalizuar një plan të qartë për një përgjigje të mirë koordinuar ndaj Covidit të gjatë, pra long Covid, impakti i të cilit do të ndihet gjatë në botë. Dhe gjithashtu, dua të bëj me dije që ky plan, i cili do të prezantohet së afërmi, përmban një strategji e cila përkon pikërisht me masat që ne do të marrim gjatë jo vetëm periudhës së vjeshtëdimrit, por gjithashtu duke e parë dhe në terma afatmesën, pra deri në 2023-in, dhe për të përgjigjur ti impakti që parashtrova më parë. Nda ju ftoj të nderuar kolegë, të miratojmë këtë akt dhe sërish ftoj edhe njëherë qytetarët që janë pjesë e kategorive të hapura, pra të grup moshave për vaksinim, të lidhen më njëherë me mjekun e familjes dhe të vaksinohen sa më parë. Shumë shpejt, me mbritjen e vaksinave të radhës nga kontratat e lidhura që presim, ne do të hapim më tej fashën dhe do të kemi sërish ditët e hapura të vaksinimit për çdo qytetar mbi 18 vjeç. Dhe do të bëjmë gjithçka kemi në dorë që të sigurojmë çdo qytetari mundësinë për të mbrojtur shëndetin dhe jetën. Faleminderit.